Kemi dashurmi që në këtë pjesë të dytë, futboll pafund. Gola, gola pafund. Nga gjithë anët, kronika e Glendin Albanit për të freskuar gjithçka. Ja dhe ky ylli me pesë ceva të keqe. I di këtë gjithë. Mjaftoi një 0-0 i vakët në stadiumin Selman Stërmasi mes Partizanit dhe Kuksit për t'i dhënë të kuqve titullin e kampionit të dimrit. Një javë para përfundimit të dy fazave të para të sezonit. Normalisht është vetëm gjysma e punës, por me siguri, dy fazat e tjera nuk do të jenë të ngjashme. Këto javë të kampionatit treguan se Partizani mbetet një kundërshtar i fortë dhe tashmë kandidat i kryesor për të fituar titullin, por kundërshtarët kanë ndryshuar. Nuk është më Skënderbeu që prej 4 javësh ka rrëshqitur në renditje duke marrë vetëm 1 pikë nga 12 të mundshmet. Sinjalet e alarmit janë ndezur për një ekip që vitet e fundit nuk ka patur kurrë këtë ecuri. A është dorëzuar skuadra? Ndërkohë që pret se çfarë do të bëhet me klubin në Europë, vendimi i Kasit dhe Lozanës e mban peng për ecurinë e kampionatit, por shenjat janë se dhe ardhmja nuk do të jetë si e kaluara. Humbja në Korçë me luftëtarin po përpiqet t'i faturohet arbitrit për një penallti të dyshimt, por numrat flasin vetë. Skënderbeu pson gol shumë lehtë dhe nuk është më kundërshtari që diktonte marshin e kampionatit. Në një kampionat me 10 skuadra dhe si joni, nëse dorëzohen dy ekipe, gara vjet shumë në vështirësi. Kastrioti këtë javë pothuajse nuk luajti fare ndaj Teutës, duke marrë 4 gola. Trajneri Nica pas ndeshjes habit me deklaratën e tij se lojtarët bëjnë ç'të duan vetë. Teuta duke shfrytzuar këtë situatë shikon veten në vendin e dytë, me shumë shpresë se dy fazat e mbetura mund të sjellin edhe diçka më shumë. Aty pastaj gjenden dhe të tjerat në luftën e tyre të vogël për të qëndruar në superiore apo për të kapur një vend në Europë. Laçi e Flamurtari luftojnë në distancë, duke marrë fitore të vështira. Laçi mundi Tiranën 2-1 me një fushë të vështirë për i Baltës, ndërsa Flamurtari me një gol të Bushiç kaloi pengesën e rrezikshme të Kamzës. Me siguri në janar të gjithë presin ndërhyrjet, por ndërhyrja e parë duhet vi për të mos patur të dorëzuar. Përndryshe, edhe ky sezon nuk do t'i ndahet atyre që kemi kaluar. Ka emocione me të vërtet, Osmani me që të kemi në studio, nuk ishte kjo java e dur, ndoshta si rivali nuk ishte në nivel, por Teuta e si vjetëshme befason dhe befason goxha. Kyçi. Me gjithë ato ka qënë një nga ndeshjet tona më të vështira, për vetë faktin tereni nuk të lejonte dhe ekipi që kishin për balë nuk është se ka dojnë gjë për tumbur, luan normalisht për marë pikë të veta, po edhe sikur ta mund të uta ose ekipet e tjera aty, nuk është problemi madh për atë ekip, mendoj. Megjithatë, këtij ekipi është dyshja e presidencës Hasan Belliu dhe Bardhi. Mendoj që kanë krijuar një dyshje shumë të mirë. Njëri është më i rrept, tjetri është pak më dolëshuar, mendoj unë. Kush është i rrepti? Kanë arritur të marrin një staf që ka treguar ditë fitoi tituj, dhe normalisht stafi ka krijuar një grup lojtarësh, mendoj që shumë shpejt keni përgjuar emra akoma më të rinj, përveç se këta që keni dëgjuar tashmë, që po ti më përmend mbase harroj ndonjë nga këta çuna. Kallaku na ka rënë sy. Kallaku mendoj që po të vazhdoj të stërvitet edhe të punoj me kokën poshtë, për asnjë moment mos e ngrej. Qa mos e ka? Kallaku është 21 vjeç dhe mendoj shumë shpejt do jetë 20, më fal. 20 vjeç. Mendoj që shumë shpejt do jetë Ervin Skela i kombëtarëve shqiptare. Mendimi im mbase gaboj, po kam shumë besim. Fola javën e kaluar për Kallaku, kështu që Po e lët ajo Osmanit. Ka dhe lojtarë shumë. Okej, okay, jo, mirë. Të tjerë aty që është shumë ka potencialin e ka shumë madh. Po okay, fakti që domethënë ke lojtarë. Por krahasimet asnjëherë nuk i ndihmojnë. Ja, mirë. Jo, unë e thash në fillim, në rast se ai vazhdon të punojë me kokën poshtë. Lojtarët janë si shumë mirë. Në momentin që do filloj pasaj që po unë e krahasoj që shumë shpejt do kemi një. Do mbani këtë ritëm, do mbani këtë ritëm Osmani? Vendin e dytë këtu që shohim në tabelë pas Partizanit. 4 pikë diferenca në fakt. Janë pretendent shumë të afërt. Këtë vit si asnjëherë në vitet e tjera nuk ka një ekip që tu është ose dy ekipe ose tre ekipe që këto tre ekipe do bëjnë diferencën.
edhe 3 të tjera do luftojnë për Europë, edhe 4 të tjera, nuk e di. Këtë vit do jetë një luftë e fortë nga vendi 6 deri te vendi i parë. Okej. Okay. Një gjë tjetër për Osmanin apo nga sfinët më vonë kemi? Emina, shtylla. Me mbiemër me emër. Pak më vonë ndoshta do ndalemi në një. Osmani. Po shihem me vëmendje, po dëgjoj me vëmendje. Çfarë ide të kryes Osmani? Jo, mbase vite që luam. Mbase duhet mësoj që un flas avash, nga që shikoj nga politika, un shikoj politika. Un jam kurioze se Osmani është korçar apo jo. Okej, un jam e re në fush, nuk është se njoh një pjesë të mirë të historisë së futbollit shqiptar për më tepër. Marrëdhëniet e tua në Korçë si janë? Shumë mirë. Vazhdon shumë mirë. Mos them që janë shtuar akoma dhe më mirë tani. Tifozët reaguan pak keq ndaj teje në ndeshjen e fundit. Ku ti për pushime Korçës, nuk e di se mendoj që tifozët kanë reaguar. Instagram. E bëra si Wenger. E di se tha Wenger, sa lash futbollin ata, marrësh do jam nga i titullta, ta diena që lën përpara. Edhe ky sa iku ky më janë shtuar. E lëm pesë pastaj kthehemi në diskutimet tona. Ndalemi në Redi Juve ke ndeshja e rëndësishme e javës, ajo ndesh Kuksit të Partizanit, ku pam dy skuadra, ndeshja pavarësisht se ishte fat tifozësh që ndeshje mirë, e fortë. Pam një Partizan fillim, pastaj një Kuks që mbroi në mënyrë perfekte. Nuk kam pas skuadër me atë Shamedin që vran sy atë. Në fakt ndeshja ishte e mirë, e fortë dhe unë e vlerësoj sepse për mua luajnë dy pretendentë kryesore për fitimin e titullit. Pra edhe pse skuadrat e tjera mund të jenë afër me pikë, po themi sepse shkëputja nuk është shumë e madhe. Këto janë dy skuadrat më të plota për mendimin tim dhe prandaj e pash me shumë interes. Edhe më konfirmua ajo që mendoja, po themi. Ky është një kampionat i cili në cilin e kemi thënë tashmë që është mungesa e Skënderbeut. E ka, do të thënë e ka ndryshuar pak garën, në cilën janë disa skuadra që janë, do të thënë që pretendojnë për të marrë titullin, por që do fitojnë ato dy skuadra të cilat janë më të balancuara, që din të mbrohen më mirë, që janë më të qarta për cilësit dhe për limitet e veta, që e kanë skuadrën me motor mbrapa dhe më të përshtatshme për të fituar të kampionatin janë Partizani dhe Kuksi për mendimin tim. Janë dy skuadra të cilat mbrohen shumë mirë, të cilat i lën shumë pak kundërshtarit, janë skuadra që kanë shumë intensitet, që kanë grupin më të plotë se të tjerat, që kanë më shumë ekuilibër, po themi, janë skuadra që kanë limite, do të thonë në raport me, po themi, me një skuadër që neve do të donim që mbase të ishte shkëputur të tani përpara, por që kanë janë më plotë se të tjerët, sepse për shembull e merr raport me skuadrat që janë mbrapa. Nuk diskutohet. Skënderbeu dy javë luan, një javë për ato që diskutojmë dhe tre javë luan, po themi, Teuta është në përmirësim mesive, por akoma po themi nuk është një skuadër kompakte që thua që do shkojë deri në fund do rivalizojë me këto, edhe pse ka të gjithë pretendimet dhe të gjithë drejtën e Zotit për të shkuar deri në fund me kampionatin. Flamurtari ka grupin, e ka mbase ka lojtar shumë mirë brenda dhe është duke u konsoliduar me fitoret që po bën, por prap nuk t'i jep garanci për vazhdimsinë sepse ka shumë oscilacione brenda. Laçi nuk e ka skuadrën aq të plotsa për të qenë, domethënë do ishte tepër të nëse pretendohej që Laçi do dali kampion, ë, pa dashur ti zbesh ato, po themi, pretendime çdo skuadre, ë. Momentet e bukura që ka kur dorë skuadra. Sepse këto janë skuadrat që janë përpara, sepse kampionati është ndarë, 6 skuadra janë, po themi, lart, nga cilat un do i ndaj që dy do luftojnë për kampionat, do shkojnë deri në fund dhe mbase në një moment caktuar do shkëputen sepse janë skuadrat të cilat bëjnë më pak gabime se të tjerat. Pra janë të Laçi dhe Partizani janë dy skuadra të cilat janë të ndërtuara për të bërë më pak gabime se të tjerat. Dhe Kuksi dhe Partizani, Kuksi dhe Partizani. Ata Redi mund të bëjnë gabime më pak, po ti ke luajtur vetë dhe e di më mirë se sa mua, po është shumë e lehtë që të bësh gabime pak. Mund të presësh kundërshtarin edhe nuk do gabosh shumë. Po në momentet veçanta që duhet fitoria, që ti fitosh kundra Korçës, nuk e arrin. Shkon në Vlorë, nuk e arrin. Vjen në Durrës, nuk e arrin. Edhe në Kuksin. Partizanit pra. Vendi i parë. Po. Partizani. Tani të shpjegoj një pse unë mendoj që Partizani të paktën në këtë ndeshje me Durrësin unë mendoj që mund ta fitonte dhe duhet ta fitonte ndeshjen. Me Durrësin? Po, me Durrësin. Para ç'a pjesë ke parë? 30 minuta para Durrësi ishte superior, po sa duhet shkonte rezultati?
tani 17-0. Nuk e di sa tani po si duhet ta fitonte? Më fal tash se brenda e kupton, mos dua ti futem fare. Dursi ishte superior në ato minuta, por nuk e dominoi plotësisht ndeshjen, po themi. Mbas minutës 30 deri në minutën 79 e kam Partizani, nëse do guxonte pak më tepër dhe do interesoi pak më tepër, po themi, mund të kishte bër më shumë se 1, 2 dhe 3 dhe ato gole që mund të që theti që mund të bënin fillimisht. Dhe ritmi që imponoi ndeshjes Partizanit aty ishte superior dhe tregoi që ishte superior me të utën atë ndeshje. Pastaj ai ishte interesuar Partizani, po themi, për të rezikuar, sepse ka dhënë një gjë. Mund ta fitonte, por mund edhe ta humbte, si shkoi edhe në fund, që mund ta humbte ndeshjen. Ka një gjë. Mua më duket që Partizani është zaurur pak në tani kur po vjen fundi i kampionatit, në energji, po themi, në konsumin e lojtarëve kryesor që ka, ëh, por edhe pozitat që ka janë shumë më shumë se çdo mendonte. E mendoje ti në fillim të kampionatit që Partizani në këtë pikë do të ishte 4 pikë përpara. Partizani favorin e vetëm ka që ka një grup nga janari i vitit kaluar edhe tani që luajnë gjithë bashk. Po thosha që asnjë ekip nuk ka krijuar domethënë atë bindje që ky ekip fiton atëherë kurdo. Jo, edhe Kuksin, këtë po thosh. Por edhe Kuksin po ta ka. Këto të dyja i shoh dy skuadra të cilat ato të dyja që ti shikon që më spostuara këtej. Nëse këta bëjnë po marr rastin e Teutës, nëse këta bëjnë ndryrin janar me 2-3 futbollistë. Të gjithë do bëjnë ndryrimin. Po di si janë këto, domethënë këta kanë dhënë prova deri tani që nuk kanë shumë ndryshime. Dhe unë jam për këtë logjikën që Teuta luajti 30 minuta, pastaj i bëri mbyllje të mirë ndeshjes, por këtu në kampionatin ton nuk e gjen dot logjikën brenda minutave të lojës. Këtu mund mbyllej loja edhe për Teutën dhe nuk do quhej ndeshje vjedhur. Jo. Me si vjen Teuta? E di pse Manush, domethënë sepse këtu nuk mund ndërtosh, jemi këtë njëjtë muhabet që kemi bërë kontatë. Ne vetë sop dojmë futbollin. 30 minuta. Kjo pretendoi do ishte 50 minuta. Kjo pasaj 20 minuta jo. Mund të thënë një gjë. Pyetja pretendoi do ishte. Pse nuk e shef Teutën ti në këtë etë? Jo, nuk është nuk është. Se shkëput të dyja, më duke pak po tepër. Se ne na dëgjojnë, se ne kemi dhe lojtarë të rinj. Për mua s'është mirë. Jo, Redi shumë mirë bën. Edhe ka dhe plot, shiko, ka dhe plot gazetar, po ti shikosh nëpër studet e tjera. Un kam shumë respekt për flamurtarin, po ka që thon flamurtari është për titull kampion. E kupton, ne na shërbem, pse? Se neve jemi brenda objektiv, ne jemi për Europën. Po tash po na doli titullin, ne do themi ta marrin ta tjerë, se po na doli. Patjetër se ka gjithë. Ta marrin vetë. Gjithë tifozëri që e pret. Neve na pëlqen që flasin kështu. Ka kanë dëgjuar për flamurtarin Osman Çafon? Jo, jo. Ka gazetarë tjerë për shkakun që po secili do thot mendimin. Fut flamurtarin. Jo, në rregull. Nëse futet flamurtarin. Të fut atë. Teutën nuk e shikoni. Ne na ndihmojnë se neve jemi brenda objektiv. Ka një kulturë në këtë vendin tonë, dhe jo vetëm në futboll, por në të gjitha fushat, që duan të influencojnë dhe opinionin që bëhet, thonë. Opinioni që bëhet rreth një skuadre shumë shpesh nga, po themi, nga publiku i gjerë, është i merituar. Shumë shpesh, e kupton? Publiku i madh është më inteligjent se secili nga individët. Tani, unë them që perceptimi që mi jep Partizani dhe Kuksi për, po themi, për arsyet që the dhe deri në kompaksia që kanë, cilësia e lojtarëve brenda, do të thotë mënyra se si mbrohen, do të ka një soliditet në çik më të madh. Teuta është skuadër më e rrezikshme në sulm, por nuk ka në momentet e caktuara nuk ka ca ekuilibra të cilët të garantojnë, po themi, që të shkosh deri te titulli kampion. Është duke i fituar dal nga dal, e thon, nuk e di se çfarë do ndodhi në janar. Nuk e di çfarë do ndodhi në janar. Ne curi, po është aty ndërkohë zonë 2. Kuksi dhe Partizani, po themi, dhe pa bërë asgjë në janar, un Partizani, do të thon, me un te Partizani një dy lojtar shikoj, po themi që një pozicion i gjysmë duhet të plotësojnë, sepse edhe me lojtarët që ka aty brenda, me rikthimet që ka, mund të vazhdojë deri në fund kampionatin. Kuksi po ashtu, nëse kthen me këmbën tokë atë Reginaldon, sepse ajo që bëri Kuksi për shkak të javës së 2-3 javëve të fundit, një skuadër që ditë luaj me 4, ditë luaj me 3, po themi, apo thonë që ka atë ritëm dhe atë intensitet, do të thonë ka pasur ritëm shumë të lartë Kuksi në këtë ndeshje. Dhe është një gjë tjetër që mbase është ajo që thua ti. Kuksi dhe Partizani në këto 2 javë kanë pasur shumë frikë nga humbja, më shumë se sa kanë dashur fitore. Pra, ato më shumë do më shumë humbin se sa fitonin. Me Teutën, Partizani mjafton të mos humbte. Domthon, s'kishte pse ta fitonte me patjetër ndeshjen. A kupton? Një ekip që do Partizani me Kuksi tani në këtë javë, të dyja humnin shumë, po ta humnin. A kupton? Po ta humnin ndeshjen. Kështu që po më lejo të kthem në aktualitet sepse koha është mizore. Golat e Gjirokastrës dashurmiq sepse vjen surpriza nga luftëtari. Ta ndjekim golin e Bregut me Redi Jupit dhe Besinematit.
Ta ndjekim atë se ai është gol i Korçës faktikisht më i bukur ky Bregut, pastaj çofim se si u përmbys për të parë se çfarë ndodh në këtë ndeshje. E nisim me golin e Bregut. Kërkon falë Gjiro Kastriti. Ta shohim. Jo Gjiro Kastriti është Vlonjati. Ky është Vlonjati, po ka qenë Gjiro Kastër dhe se u përzihen tani gjërat. Se ky është i ngatruar, se edhe teatri ka pas Korçë vogël. Ta ndjekim. Ta ndjekim sepse o zot sigurisht që ky është goli më i bukur i javës, natyrisht kampionatit shqiptar, po ndoshta edhe më tej. U bën ndeshje mirë banosh. Kjo po ndeshje mirë deri pak e kjo ndeshje sepse u bën ndeshje mirë në cilën. Ishte kjo ishte ndeshje kartolin, po direkt. Unë ndoj që në fakt me interes më shumë për të parë luftëtarin se sepse është një skuadër e cila ka gjithë ato balancat e luftës në fund, po themi, ë. U bën ndeshje mirë në cilën të dyja skuadrat donin ta fitonin ndeshjen dhe luajtën deri në fund për ta fituar. Mbasi luftëtari nuk është se shpresonte deri aty sa për ta fituar, por natyra që ka skuadra lojtare që ka brenda e shtyn deri aty sa ta kërkonte fitoren, Skënderbeu do kërkonte, patjetër do kërkonte, por problemi është që futbolli nuk bëhet me buton, një ndeshje do ta fitosh dhe ti do ta fitosh. Nëse ti ke mungesë impenjimi në 1, 2 ose 3 ndeshje, pasaj kur do ndeshje katërt ta fitosh, nuk e fiton dot. Dhe ky ishte mbase problemi Skënderbeut në këtë ndeshje. Kurse luftëtari bëri ndeshjen saj, po themi të ndeshme, në cilën nuk është e vogël gjë, edhe mund ta kishte humbur ndeshjen, por luante përballë me një skuadër e cila është superiore në, po themi, në cilësitë që ka Skënderbeu. Në pamjet parë duke sigurt Skënderbeu me luftarin një ditë para po diskutosh. Por prodhuan një ndeshje shumë interesante dhe një ndeshje shumë të bukur në cilën do të thonë e cila në moment caktuar konkuroi dhe me ndeshjen që kishte paralel. Pra që ishte ndeshje shumë e fortë, por kjo ishte interesante dhe që ndeshje shikoi. Cinemati, sikur kur fitoi Gjiro Kastër nuk e di pse i ka të bukur fitoret, i ka me gole, i ka me dramacitet. Jo Manush, ajo vëmendja që merr luftëtari ka qenë gjithmonë domethënë mbas një ekipi që ka sjell diçka të veçantë. Por këtu ke kjo ndeshje domethënë nuk është për të gënjur shumë, sepse nuk është Skënderbeu vërtet. Domethënë dhe që fillim ndeshja nuk fillon dhe me seriozitet në duar. Një arbitër krejt i ri, fare i pa një orë caktohet për një ndeshje të tillë dhe pastaj duan futbollistët t'ja kalojnë gjithë ngarkesën arbitrit që pse dha vendimin për golin e Gjiro Kastrës, sepse s'dat diçka tjetër më mbrapa që ishte. Kam përshtypjen që është në atë kuadrin e saj. Këta të gjithë po luftojnë kundër shkëlqim muçës, por kjo është një gjë që kuptohet që Skënderbeu nuk po luan me forcat e duhura. Skënderbeu po bën atë luan, domethënë që me kë luan, me kës luan. Edhe këtu se anda. Kjo ai tani pse shkëlqim muçë? Pse se shkëlqim muçë tha që do humb mbasi këtë ndeshje dhe shkon. E mendon domethënë jo, nuk është logjik bas, është logjik skedina, është logjik brenda futbollit ton, logjikën që na ka mësuar Superliga. Ajo shkolla, ajo sa është shkolla e Superligës. Ai thotë që do humbasi prap, po unë do thoja këtë që nuk është ky Skënderbeu, nuk mund t'i mësojmë njerëzit neve që ky është Skënderbeu. Dy vjet përpara thonim modeli Skënderbeu është ky. Tani do t'i themi njerëzve që ky është Skënderbeu dhe ishte fitore aksident që ndodhi një çik për budalliq Skënderbeu dhe më budalliku më të madh ka arbitri. Tani ne vetëm qoftë tregojmë prallla. Skënderbeu nuk donte të luante, dhe Skënderbeu po ishte Partizani në fush, po pritet të jemi të hutën tash si lojtar Skënderbeu. Po jo, më do flasë ti tani që. Një minutë tani. Nuk flitet kështu, se pasi nuk flitet kështu tani. Ospani ta bëre gjithë kështu. Opinioni është vetë ti. Ajo luan futboll tjetër me Partizanin, luan futboll tjetër me të tjerët. Ospani, çfarë ndjen? Ka dy Skënderbeu. Ka vetëm një Skënderbeu. Ospani, çfarë ide ke? E kam idenë këtu se Gzimi tani flet edhe është fiksuar unë edhe nuk është fiksim atë ajo, nuk është fiksim, është opinion. Ti, Gzim, nuk është fiksim, fiksimi është tjetër. Po e ke fiksim atë. Po fiksim Skënderbeun, Skënderbeun e kanë fiksuar. Ne opinioni do të mos tërë, po fiksim opinioni jot. Edhe kur kemi luajtur në Durrës, Gzimin e kam dëgjuar këtu, jo po luajti Skënderbeu kështu, jo po. Po, nisi me një sondazh. Ashtu ishte. Sondazhin e nivin se dëgjove në fillim. Skënderbeu ka një lloj dorëzimi për shkak të situatës. Po mirë, fusni këtu në te Facebooku im edhe ta ndajmë këtu tani. Ju keni atë tuen, po ta bësh në një televizion tjetër del ndryshe tash, se ne s'e shikojmë si votohet atë çfarë bëhet. Vaje ti dhe po morën vetë. Po janë veu tash. Po kush ka drejtë do të thotë Osmani apo për 2 vjet edhe atë gjë. Më vaje. Ta edhe këtu te telefoni im dhe them kush ka drejtë tani, Osmani apo. Mirë dhe flasim me diskutimin, vazhdo këtë. Tregoj vetëm këtë për këtë. Tani kanë merita dhe ata lojtarët e Gjiro Kastrës. Siç kanë merita dhe ata Durrësit që jam unë atje, ose siç ka merita Kuksja, nuk e di kush ka fituar me Korçën. Tani Gzimi thot, këta luajnë për Partizanin edhe s'luajnë për me këto të tjerë. Nuk është kështu Gzim. Ata janë një grup lojtarësh të rinj që mbas një humbjeve, kush grup lojtarësh të rinj?
Ja ti shpjegoj me radh. Tash po mble. Radhasi. Duro pra. Po pas radhasi sa që un bë Skënderbeu. Ai Skënderbeu, këta çuna që po luajnë tani që nga maja e sulmit, janë 3-4 veta që po luajnë, është Vangjeli, Radas, Muzaka. Kush ka luajtur tjetër? Aliti erdhi 6 muaj, Bruno Dita ka një vit. Kto po i lidh me humbje të thëmë. Jo, jo. Ky grup lojtarësh, ne si lojtarë me eksperiencë e dinim që Skënderbeu në rast. Teja, Dita, në rast aty. Po kanë qenë already, po ti e di, nuk është njësoj tjesh edhe tysh. Ky grup lojtarësh, ne e di, lojtarët me eksperiencë. Unë për shembull e di që Skënderbeu në rast se do gabonte dy veshje, ishte e vështirë. Ti si e radhi Skënderbeu për grupin që ka? Gzimi nuk e thot për shembull se kam dëgjuar edhe profesor Muçën që portieri i Korçës e lan ndeshjen, donte ta bënte penallti. E kupton? Mos po thot Gzimi. Jo, jo. E thash profesor edhe thot, po merr. Nuk mund të flasim kështu tash në futboll. Jo, okay, mi, okay. Luajti kundër kësaj dhe tolerovi kësaj. Osman, të them një gjë. Unë jam sportist. Edhe unë atë ndeshje e kam parë. Në rast se arbitri, më fal, në rast se arbitri do jepte penallti për Korçën, minuta 91 duke tani, minuta 90, si do flisnim? E lan për barazim pastaj. Dëgjoj. Osman, se i bie që ti jemi të ndershëm këtu. Po flasim për një skuadër që ka marrë një dënim 10 vjeçar nga UEFA. Dhe në këtë tani mirë është që mos flitet shumë, po themi, për tolerimet e Skënderbeut. Por, në këto moment, tani, ku çdo që mund të thot diçka, po themi, kundra, po themi, ndeshmërisë e Skënderbeut në lojë, nuk është se ka në i faj shumë të madhë. Më kupton që du të them? Në regullë, po se u bëm, rridi, u bëm si të filmi dore në grotë, vodhja i tjetri, gjitha guzonin atë që ishke dhe u dorzua. Kemi pas i president të klubin, eve që, do të ishte mikë, që para një 7-8 vjetësh, do thënë, la një 10 ndeshje rreshte, që u bëhe stradë. Dhe ndeshje një 11 që nuk e la, erdi këtu, dhe në tha, a në shifë një, do flisë një më, tha, për ndeshje dëna të skuadrës time, tha, më këtëm? Është personaj shumë simpatik. A shu ishin korët, a shu ishin gjire. Tani, publiku dhe neve e kuptojmë kur, sepse Skënderbeu ka grupin për të rafur çdo skuadrë të superiore sot. Në që se luan Skënderbeu, edhe me ata, me Demte, me Ditën, me Evangjelin, me Radas, me Alitin, me Teqen Port, me Krasniqi për para. Nuk e thash të është, ne shofim, nuk e thash të rridi, e thash këtë që në rrasë e Skënderbeu do bënte një umbje, dhe në basë taj umbje do bënte dhe i tjetër, këj grup lojtarës që kanë ardhur, që ju bashkojt Radasit, Muzak, Evangjelit, edhe 2-3 lojtarëve tjerë, si shtash Alitit e Brun, a do të apërbalonin do të këtë? Se Skënderbeu dashi pa dashi, që kur niset për kampion. Por nuk po e themi... Unë këtë thash, nuk thash që e kanë apo se kanë. E di qarë, unë kam parë ndeshjen me Kukësi për të Skënderbeut. I penjimi ishe shumë i ullës e në të ndeshjen me luftëtarën tani. Se ndeshjen mund të ahumbësh, nuk është problem të humbja ndeshjes. Ore, ne nuk i kërkojmë dhe impenjime, ne i hapim mendim bëja të i shikojmë. Se ne nuk i themi që i impenjohë një juve. E shumë e letë t'ja përsh me ndim duke... Ka rëndi re kemo viola, Osman, të dhe. Ka rëndi kemo viola që kemi për të ndeshë që filisht me të si kemi? Jo, atës se them do të. Ja rastet. Jemi këndeshja... Për e të partë gjova dhe shenjë që protestoj për arbitrat. Ja ku e ke. Që nuk ka protestuar në njërë. Ja ku është, minuta 84 dhe qërë me rastet. Po, kjo arbitr tani dhe nuk mund të flitet si që tha edhe Gzimi e tha që parë që një arbitri ri që është Superlig dhe arbitroj dhe kjo, që ndeshje dhe arbitroj? Dhe nuk është se ka bërë një gabim të madhë, s'ka da një penalti. A është penalti kjo? Kjo është penalti, po. Këtu është diskutuar në fillim për prekje me topit me dorë, por nuk është aty fauli. Fauli është ndryrja që bën lojtari me ngjyrë që bën sparkat, që lojtarit... A nuk e ka gjuajtur topin? Po nuk ka rëndësia që ka gjuajtur topin. Po pra, po aja. Dhe më thënë është faul, është i pastër dhe kartoni verdë. Se i ka rënë ati penaltisha është... Po, i ka rënë e ka vazhduar. Jo, po jemi nga suar, se komendatori... Po pa tjetër, pa tjetër. Një arbitër në nivelin ati, shkon në Korç dhe jep një vendim kështu nga vetja vetë i pavarur fare, kundër Skënderbeut, po ne ju kena pasyr gjithë juve që kemi bërë në Korçë. Që vendimi është kjo me? Që vendimi është? Që vendimi është? Që e shikon ti 5 herë dhe thua, juri me këmba, po juri me këtu. Ka 5 metra larga e. A i e ka për fare. E ka për aty, e ka për fare, po të tjetërën e. Dhe arbitri nuk jep shenjë për prekje me dorë. A i e ka dhem faull për ndryrën. Janë gatruar të gjithë, ma dje dhe unë i pare se unë nuk e kam pare live, se nuk isha dhe më thonë ka dhe një penalti për prekje topi me dorë. Në kur që shikoja... Po, ja do të japim. Jo, do japim, po vazhdoj logikën tani, do japim. Po, jemi përgjigje tani. Jo, po, këtë të dhamë, këtu është penaltive... Jo, jemi, se vazhdojmë tani... Se nuk ndru arbitri vazhdoj. Dakor, tani, logika është që ju vërsullën... Ja, pra, kjo është rastit e. Ju vërsullën të gjithë arbitrit, që është arbitri ri, s'ka dhenë këtë penaltin këtu. Oke?
Është kjo penalti për ty? Po, është penalti. Penalti sa. Po tani s'ka dhënë një penalti dhe ky arbitri që nga autoshkolla, që nga kjo gjë ashtu. Po është neshet. Është çan neshet. Po marrin neshet, po marrin neshet Mirçano burr. Po pra, si jep një penalti, duket pak, duket pak se kanë ndonjë skandal këtë tjerë. Po jo më jo, të ikë një rast penalti në një ndeshje, nuk ka se asgjë. Po nuk është rast penalti. Ajo është tër penalti, nuk është penalti. Po penalti më është. Mirë, penalti. Unë mendoj më pak. Nëse mendoj që arbitri të luftëtarë do ishte skandal, për shkak se s'është dishin skandalin. Po Redi, po kemi parë penalti dhe më të jo. Po po do ishte gabim, jo skandal, gabim. Yeah, nuk është pesh gabim. Në qoftë se e kalonte atë, nuk do ishin në gjë. Që... Nuk do thoshe dikush pse s'e dha këtë penalti, domethënë. Po do ishte gabim, po gabim do ishte. Jemi, shpejt e kemi lajë top çenë, ju lutem. Jemi. Kurse mendoj që edhe mos më shumë penalti më duket kjo se sa ajo. Po patjetër, më patjetër. Tani ky është arbitri. Kemi dy raste të tjera, jemi jemi penalti më tek. Po tjetër. Raste të tjera jemi, ju lutem. Do rritet edhe ky, se është. Ore se më çmende. Po, po, kemi edhe te Partizani dy raste. Ky është njëri rast që është me të vërtetë shumë rast i çuditshëm kur e shikon, sepse ka një ndryrje të çametit, po problemi që ndron, a e ka prekur apo jo bardhin, a e ka goditur, këtu është ideja, do të thënë, e ka goditur këtu të, nëse ka goditur, është penalti, se është i njëjti rast analog po ai i luftëtarit. Që edhe pse ky e lë, po s'është një arbitër, tu është duar. Jo, tani vim po, është tjetër arbitër, Gzim, me që kishte me VAR jon, vendos. Po pra, me që jo, se ta kalojmë tek Gzimi i topin, ti bën një pas të shkurtër, është tjetër arbitër këtu, a? Po. Po, edhe ky atë ai e dha. Kjo s'e dha. E kuptoj. Nuk mos bëk shoti ky e dha, ky s'e dha, se çu e keni kështu. Po, nuk ka ndonjë. I thoni mbas nesër sa ta plotësojnë nesër tjetër ti që s'dash. Edhe një herë Gzim. Puna është, domethënë që çfarë është, është. Un flas këtu ku jam me tani. Dhe ti e përballë, jam në fush. Ajo që s'dha, ishte shumë e plotë sa ajo që dha. Po dakord, po jam shumë dakord. Jemi në rastin e fundit këtij Tirana, sinema në lutje. Ne mendim, po e themi në forma të ndryshme. Ne jemi mendim, do un them që ishte penalti. I fundit këtij Tirana. Po dilte ndeshja 3-3 në Korç. Po as i gjas do kishte më çfarë do. Më dia ashtu duhet ditë. Si fare rezultate, më ne po them për një shohim lutem edhe. Ore, mos ta bëni. Jo, jo, jo. Slevër të rezultatit. Mirë të thotë. Ai po thot për imbenjimin, ai po thot për imbenjimin, po dilte 3-3. Jo, jo, mirë të. Ne po themi për shkallën e imbenjimit, se ka një rezultat. Jemi në bashkim të këtë rasti. Tu jemi te Laçi me Tiranën dhe këtu ka pasur disa raste, madje edhe Tirana këtu ka pasur disa pretendime. Ky është një herë rast, po që mendoj që nuk ka penalti këtu sepse topi vjen nga gjysmë metër nga koka. I bie këtu në fillim gjoksi, i bie këtu, pastaj vjen te duar. I bie te gjoksi dhe vjen. Nuk do të logjika e penaltisë me dorë duhet të është kjo që nëse topi bie në dorë, a ka mundësi të shkojë diku tjetër? Po e bën me qëllim, ja, ai s'po e prek me, i bie gjoksi pastaj bie në dorë. Po ti mbaj duart tu, domethënë po ka si gjoksi po e peshon, ti mbaj duart e peshon. Po duart janë vin instinktivisht, ai nuk e shikon fare topin se vjen nga lojtari në ngjyrë. Edhe voleybol është faull, se bëhet. Po ti ashtu të shiko, duart janë këtu, më janë këtu duart. Ka një gjë, Lenci, dëgjoj. Është distanca gjysmë metri. Them dhe mua më duket penalti kjo. Tani shive se e lidhe shumë mirë. Ishte Gjero Kastra te ajo te rasti i fash dhe këtu është Tirana. Ti thua çfarë rëndësie ka rezultati ti etj. Por... Jo për ne s'ka rëndësi për ne. Jo për ne s'ka fare. Po, që tha Osmani. Po, pra për ligën, po, për këtë po, që sapo organizuan tani. Ajo penalti e dhënë atje, dhe kjo penalti e pa dhënë tu, zbret Tirana kategoria. Po patjetër më gabime do ketë më redi. Kjo se ka i ndalë atë, po te nuk e vë njëri dyshimor. Po 2-3 pikë ne po diskutojmë a është gabim ky apo jo, që do ketë gabime do ketë dhe në vazhdimsi. Okay. Çuna, ju kërkoj mirë kuptimin tuaj. 12 minuta, kemi ëngër 1 minutë nga lajmet. Po do jam edhe 5 të tjera dashurisë se kshu erdhi historia sot, me sepse vetëm mbas 1 minutë kemi shortin e sotëm Champions League-s. Publicitet. Ne vina kanë dhënë sot traumë. Mm-hmm.